Do të flasim tani për edicionin e 8 të Siguria në rrugë 2023. Është promovimi formave televizive të qeta dhe të shëndetshme. Është një gare cila është organizuar për sot dhe për na treguar pak më shumë rreth garës, pjesëmarrësve, kriterieve të cilat duhet plotësuar për të qenë pjesë e kësaj gare. Me ne në studio është Sara Fusha Osmani, që është koordinatore e projektit. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe, Sara. Mirëmëngjesi, Flanza, mirë se ju gjeta. Dashë, po më duket ja keni marrë dorën, a? Është bërë edicioni i te që organizohet gara me bicikleta, a? Po. Dhe, po besoj që tashmë veç e keni dhe është ma letë, sepse në kryqytet janë punuar shtigjet e reja për bicikleta, ka më shumë ciklist, po më duket se qëllimi është këtë tjetër, është promovimi i ndoshta edhe një jetë të shëndetshme, mandi edhe gjetja në komunikacion edhe për moshat e reja. Na treko pak ma në detaje. Po, Flanza, kjo është edicioni 8 i projektit Siguria në rrugë, garat me bicikleta. Këtë vetë, këtë projekti kemi realizuar në të moshat pak ma të rituna, do me thonë të 18 vjeqartë që i kemi prejkë direkt maturantë. Ata personat të cilët tash vetë që kanë me hynë në proces të patent shoferit edhe kemi dash me po bashkarisht edhe me institucionet partnere se sa ka një uri 18 vjeqartë për shanjat e trafikut edhe sa janë të gachim ata me u bo pjesë aktive e komunikacionit, ashtë ata kanë me vuzit vetura, jonë atë fazën ku nështëta një pjesë të në dhe vuzisin edhe palje. Edhe kemi dash me pasë... Qishë kemi bo kejtë ka pak. E dim, po kemi dash me pasë qyshë gjendën, më zonë qyshë ka një uri për shanjat e trafikut, edhe kemi dash me promovu sa ma shumë levizjen me bicikleta. Kjo është edicioni 8, herave viteve të kalume, do me thonë, këtë projekt në kemi fillu prej shkollave fillore. Prej klasës të parë kemi mri me i kalu të gjitha ciklet, gjitha nivellet e shkollës, më thonë, shkollës fillore, po mi prej të gjitha klasë, dhe mandej këtë vetë erdhi rada edhe shkollave të mesme. Projektin e kemi fillu, e kemi mbaj, do me thonë, në të gjitha shkollat, na fillimisht i kemi paraprime një fazë të testimit të njohurive. Kemi qenë në 61 shkolla në krejt komunat e Kosovës, shkollat të mesme, edhe i kemi testu të gjithë maturant, edhe mandej i kemi ndjerë rezultatet e fituesve. Do me thonë ata të cilët i kanë kalu testin me sukses, edhe ata mandej i kemi ftu në garat të cilat do t'i mbajmë sot, pri orës 10, në sheshin Gjorgj Bosh, edhe janë gara të nivellit të Kosovës, ku fituesi do të kenë mundësi të fitojnë 3 bicikleta, do me thonë vendi i parë, i dytë edhe i tretë me nga një bicikletë, edhe 3 bursa të studimit në programit të trafikut edhe ingjineris trafikut edhe transportet edhe në sistemet të sigurimeve. Që e fanë tempulli? Tempulli, po. Do me thonë, këto aktiviteti organizonë tradicionalisht tempulli me asociacion, me AMRKS-ën, edhe në partneritet me Ministrinë Arsimit, me Ministrinë Infrastrukturës, edhe në partneritet me komunën. Këtë rast me komunën e Prishtinës, mirë po kemi pas partneritet me gjitha dëkatë. Që i bje se përgatitit pas kanë filluar shumë herët, nëse bëhet fjallë për shembul për 60 shkollat të mesme në krejtë komunat e Kosovës. Kanë qenë 3 muaj shumë intenziv, du më thonë, të punës në teren. Prej muajit mars dheri në muajin prill, du më thonë, jënë bëhet të gjitha vizitat në për gjitha komunat e krejtë Kosovës. Ka qenë një periull shumë dinamike. Fatke të cish, na 2 vite nuk kemi mujt me realizu projektin për shkak të pandemisë edhe u dash me pauzum, andi u rikëthim këtë vit, pregatitjet kanë fillu qysh vitin e kalung, dhe mandej tash rezultati finalion sot garat, mandej mas garave, të gjitha të gjeturat në nënkoa kërë kemi bo këtë testimin e nëzonsve, ne kemi bo edhe një hullumtim, ku të gjeturat e hullumtimit mandej do t'i publikojmë dhe do t'i dorëzojmë edhe tek institucionet relevantet të cilat mandej kanë hapsin, kanë mundësi për me punu në ato gjetëna dhe me bo ndryshimet të cilat kanë reflektu prej hullumtimet. Ok, apo ndalimi pak tek testimi, mandej ndalimi pak edhe tek hullumtimi. Në basë të testit që është formuluar, sa prej këtyre maturantëve ka një uri për shenjat në komunikacion, ose sa prej tyre vozisin në përdishmërin e tyre bicikleta, qarë mendojnë ata për shembul për vozitin e bicikletës në komunikacion?
Fatkeqësisht, prej reflektimin të rënë, me qenë se ende pytësort komplet nuk i kemi përpunu, mirë po i kemi nxjerrë vetëm rezultatet, mirë po nuk i kemi përpunu komplet hulumtimin. Mirë po, rezultatin të rënë janë fatkeqësisht një pjesë tepër e vogël e nxënësve shkojnë në shkollë me bicikleta. Arsyet janë që nuk ka shtigje për bicikleta, nuk kanë ku milion bicikletat edhe pjesa më e madhe tyne nuk ju kujtoj ke se kur ka qenë hera fundit që kanë mësu diçka në lidhje me shenjat e trafikut. Dhe më thonë, në shkollë fillore është një lojë në kuadër të edukatës qytetare, ku aty flitet shumë në mënyrë sipërfaqësore përmendën, mirë po nuk ka në kurrikula tona një lojë ku i trajtojnë. Në të kaluamën kemi ka qenë në Luanda Boati që i ka trajtu këto, mirë po tash, do me thonë nuk ka, dhe kërkesa aty ne ka qenë që po kemi shumë nevojë me pas një Luanda ku na i mësojnë rregullat e trafikut, ku gjindemi, qoftë për biciklet, qoftë tash për trotinete elektrik, po pse jo edhe për vetura. Ata kanë shprej shumë gatishmëri që dojnë me mësu. Na kemi fillu, i kemi mbajtë edhe një seri të ligjëratave, papages, online, kush është interesu me mësu për shanjat edhe për sigurinë në rrugë në përgjithësi, interesimi ka qenë i mirë, mirë po fatkeqësisht nuk ju ka dhënë mundësia, do me thonë nuk kam pas ku me i marë këto informacione. Vetëmi kontakt ku i marin informatat ose ku mësojnë për shanjat e trafikut ose edhe për sigurinë në rrugë janë, kur hynë në test patent shoferit, kur pregaditën, do me thonë, për testim për patent shofer, që jo vetëm e veturi jemi pjesëmarrës në komunikacion, jemi edhe në forma tjera pjesëmarrës në komunikacion, kështu që nëse nuk i mësojmë shumë herët regullat atëhere, jemi të rezikum, se cili prej neve jemi të rezikum. Fëmi tonë, fëmija të shku në shkollë, këthejmë prej shkollës, më thonë, ata vazhdimisht hasë në rrugë edhe e dim që e kemi gjendjen. Po, Sora, e përmende që kjo mosha 18 vjetë është edhe mosha ku përgaditëm për me u pajis me leje për qarkullim në komunikacion. Sa për tyre keni pa për shembull vullnetin që me hyme njëherë, se tashmë me zipresin, ose sa për tyre veç din të vozisin, që për shembull motoshikleta, po edhe vetur në këtë rast? Bicikleta, shumica për tyne kanë thonë po dina me vozit bicikleta. Saj përket veturave, thuaj se nëse cilën klasë mesatarish 4-5 persona ose kanë marë patent shoferin ose kanë qenë në proces të marrë së patent shoferit. Mirë, po sigurisht që dhe në kapasit dhe në ato klasë, jo të pakta që po në s'kom leje, po vinë shkollë me kerë, e vozite, du me thonë pa leje, që edhe këto në raste shqetsuse ku një formës e tjetërën, ata rizikojnë jetën e se cilit prej neve. Kështu që është qetësuese. Po, dim për shenjat në komunikacion, pavarësisht se nuk... Nuk janë rezultatet e kënaqshme, nuk janë rezultatet e kënaqshme. Them të drejtën, prej 6.000 pytësorve që i kemi përpunu, rrëdhë 600 persona, rrëdhë 600 nëzënz kanë mërime e kalu, do me thonë, testin e një orive. Kështu që nuk është rezultat i kënaqshëm në nivel të Kosovës saj përket një orive në këtë fushë. Po, Sora, edhe për kundër fakti që ende nuk jam përpunu të dhënat nga hulumtimi, qëfar të tjera, qëfar të gjeti interesante në zjerë hulumtimi, që janë interesante me ndoa dhe me publikon? Po, përveç kësaj pjesës, do me thonë të një urive të rrëthshejave të trafikut, ne në pjesën e dy të hulumtimit kemi dosh me edit edhe sa ka një uri të rinjt edhe për sigurin në trafik. Sa ka një uri të rinjt, për shambull, sa din të rritë cilë të numrat e mërgjën në Kosovë në rast të aksidentit, ose sa ka një uri të rritë se preqfar moshe kanë të drejtë të vozisim bicikletën në rrugë, ose automjetin në rrugë, ose cila të janë një uri të të në rrëth, nëse qëllojnë me një rast, janë të vozit kerin ose trotinetin, a kanë të drejtë, sa kanë të drejtë me vozit në rrugë, a do të me thirë dikon. Me thonë një uri të përgjithshme që kemi dash me pase, sa ka një uri të përgjithshme të aspektit të sigurisë në rrugë. Komunikacion. Mirë, është parë një dëshirë ma e madhe për shambull të gjinia mashkullore për me vozit, që shka qenë deri tash, apo pjesë marë se në numër të madhe kanë qenë edhe femër? Atëherë tash, kur t'i përpunojmë, dhe anë ati bujmë krasimet, se në qëtë fazë aloa nuk i kemi përpunu. Do me thonë që me pa rezultatet sa kanë qenë groa, femna sa kanë qenë meshkoj, kështu që nuk e kam që t'i informatë. Kure keni pak ma gati, ma ndi... Po, ato do t'a publikojmë, besoj që do t'a bujmë me një tryezë, do del një publikim, një hulumtim që jonë 6.000 respondentë, është një volumi madhi punës edhe është një e gjetën shumë e mirë, që
kemi me pas rezultate interesante. Për ndryshe, ishëm këthy pak sot të gara që... Po, deshta me ditë sa pjesëmarrës do t'jenë sot në sot i kemi përfaqësuesit nga dy përfaqësuesit të secilës shkollë, do të thonë në nivel të Kosovës, edhe një pjesë të tyre kanë konfirmuar pjesëmarrjen, diku ne kemi 34 garus sot që kanë konfirmuar pjesëmarrjen që vinë në sheshin George Bush prej orës 10, mirë po nëse ende është tu dëgju dikush edhe i ka roa pishman, na i mirëpresim, është mundësi e jashtëzakonshme, nuk është një garë e vështirë, është një shteg mesatarisht. Pjesë do të jetë vetëm ata të cilët kanë arritur me sukses me përfunduar po, testin. Po, na i kemi dërguar njoftimet në përshkolla, mandej drejtorat e shkollave në secilën shkolli kanë njoftuar nxënësat, ka pas raste edhe ata që kanë kaluar testin, e njohurive mirë, po nuk kanë qenë të gatshëm me marrë pjesë në gara për arsye se dikush s'ka ditë me migra bicikletës, dikush ka pas një obligim, është periudha kur janë edhe në për ekskurzione edhe në për aktivitete. E përgatitje për maturë. Po, mirë po, do me thonë, mandej kanë jonë ardhë përfaqësues tjerë të shkollës të cilët i ka përzgjedhë shkolla. Kështu që jo domosdoshmërisht ata që kanë kalu testin me sukses janë edhe pjesë e garave sot. Mirë po, prapë vlen kjo ftesë, ata të cilët janë tuna dëgju edhe duan me marrë pjesë, sidomos të Prishtinës me qenë se janë shumë afër, mundën me armën, au bashkan gjitë, është një ditë me aktivitete interesant, janë edhe policia e Kosovës pjesë aktivitetet edhe pse jo me pas mundësin me fitu një bicikletë edhe me pas mundësin me lëviz në për Prishtinë pa vetura, pa autobusa. Malet. Po. Kur janë edhe këto garat, është edhe si një filloj farë feste, a? Definitivisht. Sa është i gjatë shtegu edhe a ka kriterë për shembull edhe gjatë vozitjes të cilat jam përcaktu për maturant? Po, shtegu fillon të pjesa katedrales, të sheshi George Bush, do me thonë që o mbyll, dikon do të më konë rrëthë 70 metra i gjatë, nëse nuk gaboj, dhe kriterit janë të përcaktume, e kanë marë, se cili e kanë marë udhëzusin, se qysh ka me u zhvillu gara, do me thonë me regulat, janë 12 ushtrimet të cila do t'i bojnë garusit, mande janë komisioner të cile do t'i përcjelin vazhdimisht garusit se si ka garu se cili, edhe mandej në bast performansës të në mandej do të shpallin edhe fituesi. Du me thonë, jënë komplet 12 shtiqe ose 12 sfida që kanë me kalu në format të ndryshme. Pra, është një kategori, ja? Po, një kategori. Ok, është i njëjtë për gjithë? Po, është i njëjtë për gjithë, me në qenë se këta jënë gjithë logaritët filestar, nuk është një garë shumë e fështirë, du me thonë, është një garë e thjeshtë, ka lëvizje akrobacionet të thjeshta, kështu që nuk është e vështirë. Nëse dikush frigohet për shkak të vështirësisë, do me thonë jo, është e thjeshtë. Mirë, bicikletat janë siguru për krejt pjesëmarrësit? Po, bicikletat janë siguru për krejt pjesëmarrësit edhe janë të gatshme, s'ka nevojë me i marrë me vete, janë edhe bicikletat përfituese që po i presin aty, ka me pas pije, ushqim edhe aktivitete argëtuese. Mirate, po shpresojmë që të jenë në numër sa më shumë pjesëmarrës në këtë garë, edhe mandej me pasi që është përshkon gara dhe të dhanunat nga hulumtimi të cilin e keni bërë se sa ka një uri maturantët në përgjësi për shenjat në komunikacion, për sigurinë në komunikacion, për kohën kur duhet edhe të aplikojnë për shembull për leje dhe detajet e tjera të cilat janë me rëndësi. Ftesa vazhdojnë të jetë e hapur, pra edhe ju të cilët nuk jeni përzgjedhur për gjatë ditës kur është bërë testimi, mjafton të jeni maturant, pra të Prishtinës në secilës komunë tjetër, jeni të mirë së ardhur të bashkoheni në garën e cila pritet të filloj në orën 10, a? Po, sot në orën 10, po. Gara sot është në orën 10, në sheshin George Bush, edhe besoj që do të vazhdoj dhe rrëth orës 2 ose 3 varet prej dinamikës së garës mirë, po kjo nuk është edicion i fundit, nëse dikush nuk mrinë edhe në këtë edicion, ose donë mandej me vazhdu me një urishtis rrëth shenjave të trafikot, ose rrëth aktiviteteve për sigurin rrugë, na gjenë në rjetët sociale, mundën me na u bashkan gjitë, me na kontaktu, na vazhdimisht kemi aktivitetet të ndryshme që promovojmë sigurin në rrugë edhe pse jo me qenë pjesë e jona në qëfar dolloj kontribute. Mirë, falënderi Sara për këto informacione e suksese në garën e cila do të më bëhet sot. Falënderi shumë.